Kim pe cine mai ce ești tu? Hello, Ionita! Ești el, Zagatia! Iar tu! Sa bukur! Je shumë aktore mirë, se në fakt ti na the që futu një ftejt ashtu, se unë do ju presu dhe bënë si përbusa për takohemi. Shumë bukur! Do ndihmosh që të hapim shishën e shampanjës? Unë kam frikë nga jo. Si ke marrëdhëniet me alkoolin normal? Jo, ja bëj gjithmonë kështu kur hapet shishën. Po ti jam ne? Çka? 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 Jo, nuk eksagjerojmë. Ti mund të zgjedhësh çfarë do të bësh. Po tani, ndi, shkoja për këtë. Unë s'pi kështu. Keni ai konjak? Nuk pi alkool fare. Do të më mëmi më. Po, të rogë dhe kohë po si e gotat? Ma se fukot. Se që nga këshu, kësë të gjera brënda. Ajo është me pjesh. Por, prënda e zjota, më se pëlqeu. Shumë e mirë. O duke interesante. Êshtë e vërtet që nuk është e skadume se kaca kokra. Serëzisht. Beson që unë do t'ja pje të skaduar. Ja, ja. Si u gjeti këtë vitirje? Shumë bukur dukeni. Mirë nga gjeti, me shëndet, shqyra nga gjeti shumë mirë. Babi im është shumë humorist. Edhe një dit, ishe kur kemi qenë atër të vejgjet, do më thënë. A i punon të turni dytë, edhe dje i dit, ishte i bicikletë, dhe dje i dit, nëhoj 11 natës, dyshka e tjilë, edhe dira shumë, tau, bum, hajtë bicikletën ashtu, dududu, në hundë me rrumë farë, vjenë ty në kuzhinë, edhe hedhë dy qokolata, bum, hajtë shpesë, se s'ka dojmë për gjysore. Nuk është rasti asaj, nuk është rasti. Hajtë shpesë, se s'ka dojmë për gjysore. Nuk është rasti, ka shtatore, jo. Jemi drejtim. Po për të kemi dorat, për vitë në ri. Ndërkohë që presë dhe pak bak lava. Tu kam maskë, sa e kam presë. Po, edhe pse jemi pjot, nuk e themi jo. Që presë, se me thënë t'ju a servirë, se e prerë është. Si janë fëmijët? Fëmijët shumë mirë. Plase, Erman, plase. Ja plotësuat dëshirat. Jo, jo. Për shtë fund vitë. Jo, jo, ne i plotësuan ata dëshirat. Thanë, të bëjmë një gjë, për desa viti ishte kështu që dimë, thanë, bëjmë një gjë ndryshe. A mund të bëjmë ju dhurata këtë vit? Se bolë më, kemi 2 vjetë që ju bëjmë dhurata juve. Plot 2 vjetë. Plot 2 vjetë, vetëm 2 vjetë kemi. Fëmijët janë shumë mirë, kemi së për jebë drejtim. Po së hape të gëtë. E, qikë shumë, qikë, qikë, qikë. A ke ka qa vitë kryshë aty? Që të mundë, si t'jem banë gjithë mund. Kam akte qa në vogëllë, sot se aty e kisha. Mos dok shumë i ti nga jo. Po, mos dok shumë nga ato thikat. Aman, aman, Erman, gjithë më njëra dhe vështira i bënë. Ami, si Adel ti, Ami? Pse po hapët si shishe vere kjo shampanje? Nga dy, Jonida? Nga dy, nga dy. Të hajsh baklavazin? E kemë në? Unë do të haj. Një do të haj. Se është gjethësht. Hapu! Ami. Keni pyrë alkoholin? A ta provojnë e Erman? Për këtë? Ja, a ka që ishte një pas ka qënë teknike, nuk jo në forës. Hajde, goca. Hajde, se nga ty po presim tani. Hajde, ty jo. Qoni në këmë tani. Hajde. Hajde, në mirishtë. Jo nga kështë ka... Ti ajë pësaj që ka shka verën, nga ka shishë. Sigurisht nga zonja shpisë. Mati. Mja, të dohë nga të gjërë atë një nga? Si një nga gjërë kastra? Jo. Këtu? Ka ca kokra këtu. Po bra, të kokra të shikoj unë për kokra. Në të kështu thoni, të në të... Se ka dhe ca shampanja me këshu me floris që thonë brënda me gjërë. Jo, zemë nuk kemi arritur ende në atë nivel. Hajde, gëzuar. Gëzuar. Ami, ke munguar ekrani, do rifesh në 2021. Nuk e di. Ndoshta do të thonë paske. Jo, do më thënë një mundësi qënka. Jo, një mundësi qënka. Shiko, një mundësi është gjithmonë. Unë asnjëherë nuk i kam thënë jo ekranit përfundimisht, domethënë të heq dorë me idenë që nuk i rikthehem. Por
Kam zgjedhur në momente të caktuara, siç kanë qenë këto 4 vitet e fundit, ja kësht prioritet. Që t'ja prioritet biznesit tim, familjes, pastaj kam qenë dhe me sezonin, ndoshta më të shkurtra me luftën e nuseve, që është diçka që më pëlqen, më përfshin aty, dhe jam mjaftuar me atë kohë të dedikuar në televizion pa u përfshirë më tepër. Kështu që, por nuk them që jam një jo absolute për të ardhme, nuk e dihet. Ka pas nga cmime, ndoshta edhe kove të fundit, por nuk do gjej diçka që sigurisht më përshtaten mua gjithë këto komponentet. Sigurisht, koha, sa më shumë kalon koha, finansat, familia, biznesi, po. Sa më shumë kalon koha, Jonida, është më shumë kuptojmë që na ndryshojmë prioritetet. Dhe ndoshta televizioni për mua, jo ndoshta, po ka kaluar në një stat tjetër, ku nuk e kam më prioritet dhe që në momentin që do vendos të bëj diçka, do ta bëj me shumë qef. Edhe kur të mpuqen ato kushtet e mia që kam unë. Po ti ndoj sezon tjetër? Na mungon, na mungon të gjithëve si familje televizioni, na mungon. Por e kemi zëvendësuar me online-in. Po pjesë të tjera të me këto dritarët e reja në karrierën tonë. Super. Si që është kjo Akademia Trajnimeve që unë kam krijuar, e cila po rezulton shumë e sukseshme, jo vetëm në aspektin tim si trajner, po edhe si platform, që është Kidi Pikali, e cila është e tim platforma parë shqiptare e trajnimeve online për zhvillimin personal dhe profesional. Kështu që aty unë e shpreh gjithë atë mungesën e protagonizmit ose të shfaqjes në televizion. Po të mungon televizionin? Po të më mungon dhe do më shifja në televizor. Po, po më mungon. Edhe mua ma bëjnë shpesh të pytjen, a të mungon? Dhe me të në pëse nuk je prezen, a të mungon? Po, realisht nuk është një gjë që... Edhe prej faktin, nuk është që kemi televizionin. Një periudë relativisht të gjatë që të dy pjesë të televizionit. Po, edhe është normale që bëhet edhe kjo pytja që atë mungon. Po, realisht kur reflekton edhe është ta mama jo wishing list, ose kur ti reflekton fund vitit, ose qërë kam lënë pa bërë, qërë duat bëj, qërë do bëj më mirë. Vërtet, thellë dhe vetja jote e gjen atë dialogun me veten që është vërtet një gjë që ti e do, edhe si ke dhënë prioritet se ke bërë, apo thjesht nuk të mungon, nuk e shef veten në maksimumin tënd. Çështje zgjedhje. Kështu që në këtë kuptim, në këtë periudhë mendojmë që ndoshta s'na mungon nga aq. Gëzuar. Gëzuar. Sukses atë. Se ne nuk ikim këmbë. Gëzuar. Po para se ti ikni ju, un kam përgatitur një lojë. Sa që të në bësh në e gjë, gose të në të në rove. Në të përmi që kam disa letra. Ka dhe baklava. Baklava. Baklava e do hajë. Stilo lapsa. Do të bëni për mua të loja. Stilo lepers. Atërë, duke marrë në konsiderat që ju jeni një qift i konsoliduar për i kaj shumë vitesh. Do në djerim të papenat. Në qdo qift, Jo, në qdo qift ndodhë që njëri prej tyre është me i kujdeshëm kundrejt datave, kundrejt detajeve, ndërvite, kundrejt kujtimeve, duratave, situatave. E bukur, Hermalt. Po, Manuela, kush është më i? Më i. Më i kujdeshëm. Te këto datat pak e kjusë dhe... Unë dhe jo vë në prap. Duratat. Nuk e më dhe aqë. Por kam një kusht. Dhe duhet të ullesh atje. Po, dakor. Te vëndi të akuzuar. Qëja e bi. Sa qëjt, po sa qëjt. Atër, para prakisht, kemi nga 10 letra për se cilin prej jush. Unë do ju bëj pyetjet që kanë të bëj me rrugtimin tuaj në qift. Dhe përgjigje do t'i shkruani para prakisht në letër dhe pasaj do t'i tregoni te kamera. Turoj që t'jen të gjitha të njëjta. Ai që gabon, Qa ndo? Ndo të noni njëri tjetërin. Po. Ame, jo këtu besoj. Jo këtu besoj. Dënimet bëjnë këtu, Jonida? Po, edhe që... Po, për para kamerave. Për para, jo në bas kamerave, okej. Ku e keni dhenë puthjen e parë? Ta shkruajmë? Ha. Gati jene? Po. Ta shkruajmë këtu. Ame, pëse po shkruajmë gjati? Në komplet? Në komplet? Letrën apo në një letrë? Komplet, më komplet. Një letrë... A, të në shkujta pak të vogël. Ska që, pra ndaj keni 10, për 10 përgjigje, 10 përgjigje, nga një përgjigje një letrë. Themi? Zirë dhe më letrë. Ta në gjemi dhe të kamera një letrë. 1, 2, 3.
Durata që të ka emocionuar më shumë nga Ermali. Sa shumë durata i kam bërë të po. Se Ermali është... Njeriu i duratës. Tip kështu romantik. Ndryshe nga që duket. Se ka disa. Po, le të themi. Po vë një nga ato. Për 10 vjetorin e martesës, mm-hmm. Më ka bërë një gjë të bukur, kështu, një le të themi një weekend. Do dikton ty ai tani. Jo. Muaj ishte kjo, po ndoshta Ermali ka tjetër. Çfarë ka bër? Kishte bërë një prenotim shumë të lezetshëm, kishte thirrur ata të stafit të dekoronin në tavolinë në darkën, kishte menduar çdo gjë, ishte bukur po. Një darkë romantike. Një darkë romantike në një vend shumë të bukur. Në një resort. Ishte një dy ditë shumë i bukur nga edhe gjithë periudha e vështirë që kaluam këtë vit. Në shtator ajo ishte një dy ditë, po ishte këtë vit. Që kaluar, po. Kemi 10 vjet të martuar. Un kam vënë lule te makina për ditëlindje. Okay. Një nga të parë. Okej. Po na kujton gjërat bukura shumë Jonida. Po, shumë bukur Jonida. Cila ka qenë arsyeja e zënkës së parë? Mbani mend zënkën e parë? Pa them të funit, po. Nëse nuk mbani mend të parën, që edhe unë jam shumë e sigurt nëse bahet mend zënka parë, zënka shiko zënkat në fillimet e parë. Në ato fillime janë të shumta apo janë të vogla, janë më tepër si ngacmime edhe të fundit. Të fundit është mos i bëj flokët kështu. Po, tani kur po vinim në makinë, un kam një zakon që i ngacmoj flokët, i tërheq. Ata që më njohin e din. Jo luaj, po i tërheq. Lojesh me veten time dhe nuk kam mendjen kur e bëj këtë gjë. Është një lloj tiku. Po, është normali në biznes kjo gjë. Edhe në makinë. Pse biznes ti s'e kupton? Nuk e pjaça, jemi kështu tash, dëgjoj, shikoj një gjë bën kështu. E shpërqendron ky vesi. Shif këtu ti, shif këtu. Tash shif aty. Shif tash. Si të duke më? E shumë keqë, nuk duke ma shumë. A të shqetson të kjo? Si kur mba ritmin. Po që a ritmin e dhe? Jo, si e kështu. Kjo jo që duar nga timoni dhe mu. Ti e duke timoni edhe këte e shu. A mi mirje. Është kjo është si magneta të të rejtë, do të ashofës. Qëfar e bezdis, amin më shumë të këti? Ti qëfar me donë? Ta përzjet tani, nuk është janë shumë, po. Unë, jo ma shke preferë, që e kam kartë preferë. Po, sa nuk po e gjejt dot. Gjejt dot, do më të shatë për dhët. Kam disa, ja, të përzjet njëra. Në papilisën. Po, po, sem. Gërhet për shumë vëllë. Jo, nuk është ajo, bezdisja me madhe. Na falni për shkrimin, në, po. Ta të regojnë e para. Nuk mbyll sirtarët dhe drita. Sa e është në shpi, do me thënë është një nga tresë e madhe. Ti nuk pas e ligje me mbylljen e gjërave. Të gjitha hapur, nuk e di se si mund të hapet të rafti serviseve dhe merë për lunin. Ja në li hapur. Dhe e lë hapur. Merë pjatën, lë hapur. Hapuj në lë hapur. Edhe ka paku në pasës dëmë dhe ashtu. Ka që më qoni pare dhe lë gati. Se lot njerë që vinë bas. Po. Ke gati vetëm e shtyp. Jo, Eli, ka ndo një shoqe të ngusht? Ka një shoqe, Etualin. Si ka emrin, doja të përë që ta shkruani. Etual, është një kërë shumë. Bëjdi një rëpytin edhe rëmë të bërë. Ora kur ka ardhur në jetësia, ora minuti, jam e bindur që Ami e di edhe e mbanë mëndë të mirë. Po ti, Ermal, do të shkruash? Po, do mundohem të akujtoj. 3 dhe 1. E ku të akot? 5 e gjys, 5 pa i qërek. E mëgjesit apo e... E mëgjesit. Ka qenë natë e gjatë, do në ka qenë, në fakt, gati kapëm 24 orë, që shkuam në dyqanin e bebeve. Edhe është një këshu një fakt interesant, sepse të këtë dy fëmijë, unë kam qenë brënda në salë të lindjes, po.
dhe vlerësoj shumë këtë gjë. Si nuk ka dashur edhe, porra dhe unë se besoj që do fute. Jo, po desha vetë që t'jem aty dhe unë kisha një detyrë që kur vinin kontraksionet, do në që isha i momenti e di veti, se ke vetë kalamaj. Ta. Edhe unë duhet shtyja, duhet kape të koka dhe me shtyja... Të mund t'imonte, televizija... Të... Isha kry i bardë gjithë kohës, po... Jo, po tek... Ti qiri e ndërkohë dhe mbash të ermatja, po... Jo, unë kam qënë... Nuk kam përjetu shumë... Shumë me... Me ullurima, me vërtitje, se që di gjojmë, ose të shumë filmat, po... Po... Tek goca ja mori dorën, në salës lindjes, sepse... Telefonin, xhirim, kamera, rekord, dhe mua më kishte filmuar komplet aktin e lindjes. Po... Dhe që unë se kam para koma, se nuk dua ta shof. Edhe Ermali e ka në telefon edhe unë i thoi, Ermal, që po bërë në moment? Dorën të unë, dorën tjetër kishtë në kamera. Po situata kesh një moment se të isha po, ato si kërë shu, unë nuk qa ka po pasaj... E ishin qa në kërës ka, është moment të një kur një. Je, dhe pasaj edhe, si tush, ka qi, po ka qenë, se që ne shkuam që një ditë më përpara, që fillon ato kontraksione. Në orë 11, një ditë më përpara, dhe më kapi 24 orë që pa që. Dhe prisi dhe sa. Dhe rinin që atë vinin ato kontraksione të ama. Nuk erdhen, erdhen 5 më gjesit ditës tjetër. Dhe disi ishim ne, ishim shu. Ishim të ezauruar. O, sa bukur. Që e bukur, dhe e bukur shumë. Që na putët në mendime? Jo Nida, para e ke. Atëherë, idhull i femër i fëmirisë e Ermalit. Idhull i femër. Po. Shkruaje tani, shkruaje. Vallahi. Vëse kam unë. O? Po gjithë kemi patur idhuj. Po po. Hajde në zhytje. Mendoj. Po, ja po e shkruaj. Gati? Fit njerë, fit. Tani unë... Po jep disa opcione, apo? Jo, jo, po jep një, po nuk i dija është kjo. Eva Grimaldi, duket? U se dija së përshë është tani kjo. Jo atyre. Oke, okay, kam gatruar atyre. E kam gatruar, shiko. Kjo është? Ah, bravo, Angelini! Po mirë, kemi qëndruar të Italia, sepse ka qënë italiane dhe në kompjuterin të në studio, ti ke pas një femër italiane. Dani, ose, sigurisht që unë pas kam nga truar, po ndoshta është një nga ato aktoret e tjera. Ato femër kanë qenë shumë që unë në gjëkonosh. Ok. Po që... E shifja në kompjuter, po, ndoshta si kemi pas të në rëndësi për ta... Nga që shifshin këto kanalet amerikanë. Ambra ka qenë ikonike në brezin tonë. Po, po, Ambra, po e po, po. Dhe që të shifët në syve, është këtë. Aktore shumë e mirë është bërë. Desha kanë, desha të shaj se në shqonë. Jam bërë pishman. Ushimi që Ami kërkon të më shpesh gjatë shtatzanis me Joelin dhe me Sian. Apo, nuk kanë qenë të njëjtë të ashtë. E Karmali? Të dytë, të dytë. Mund të edhe t'i specifikoni me Joelin këtë, me Sian këtë. Gati. Sa shpejt? Në më shkëtëm. Vetëm një gjë specifike pas këtë dashur më duke. Për Sian, si jam e minë, nuk jam. Gati. Gati. Që është? A, po më falë. Ti s'ma menë që a bëje. Jo. Ka dhe me shumis, ndaj. Unë e njohë më shumë. Jo, jo. Njohë më shumë se që nja, jo, jo, jo. Më falë se ka drejtë, po nuk më një farë se që më është, unë kam me Sian, faktikisht, kam dashur shumë gjërat me gaz. E, punë, kam patu një gaz, etje të madhe për pije me gaz, që ka qenë me theksuar se me Joelin, që doja shakshinë të jatë. Ndërko pak këshilohen. Po, edhe këshillohen shumë pak, ose as pak, po mua nuk e di kisha sa mbaroja punën, aty gjithmonë makinë, kur shkoja për shtëpi, merra gjithmonë një gjë me gaz, një arançat, mundësisht, do të them edhe. Edhe ditën që kam lindur, më është ndërprer nepsi për këtë lloj shije më një herë. Do kemi një fëmijë tjetër? Shkruaje. Po, shkruaj, e? Shëtëri e Ermalit. Dhe me që nga bëdë të vrejtje për shkrimin e... e vogël.
Aleluia! Këtë ka qef, ka janë 6 muaj. S'ma merë, nuk ma merë, Misha. Vërtet, ke dërshirë të kështë në qenë? Po. Po fëmijët ka qef? Po, duam. Edhe fëmijët duam. Duam të gjithë. Ky ka dëshirë të marrë qenë. Edhe pa që vani do. Po vetë nuk është se do të shijoj atë qenin. Nuk meret, nuk gjithkohë si zënë me punë. Do vetëm për qëfar edhe qenin. Ka morëm qeneve jo një data një. Po, qe, dhe ime gjinatë në qenin. Të të muabet, edhe morëm një. Që të du t'i vorëcin në fund farë. Morëm të qenin. Edhe Golden Retriever, qenë shumë i bukur. Dhe ja vëm emrin Sulo. Ja vuri, Sulo u bë. Dhe bëhet shumë i dashur. Mirë po, unë e gjitha vetëm. Në gjithë të, si thuash, adoptim që bëm. Pse? Sepse askush nuk kujdesej për qenin. Askush. Dhe, vetëm unë. Ti prisje të kujdesej jamin që nuk e kishte me dëshirë. Dhe qa bëra? Bëra një, le themi, një tjetër bamirësi. Sepse duket sikur po futeshim gjynaf me qenin, se vetëm i çonin bukën, nuk lëosin, nuk ashtu edhe. As fëmijët se kishin shumë qejf. Jo, kishin shumë qejf. Po tani po aq që jap në parë. Nuk po pastaj nuk qeni duhet të rish brenda me qenin, ta bash në shtëpi qenin, jo jashtë. Ça të bëja unë çfarë? Do të jetë ti qenit në mëngjes, në darkë. Asnjëherë nuk ndodhi kjo. Jo, po ishte vogël ai. Mbaj të pak edhe pas. Unë ja durova një edhe ushqim harroi ti bli. Ja durova një gocë, një vajzë e cilën dua ta falenderoj edhe këtu, Serenën, e cila e mori, adoptoi dhe tani e ka në shtëpi të vet, e mban brenda në shtëpi siç duhet ta mbajnë qenin. Dhe Ermalit i rrodhi lotë kur e vaje. Allah kemi çajt kur e hoqëm, po, kur e dhuruam. Po. Por tani muaj ndeti me ne, po. Shiko, njeriu kur anashkalon një dhimbje, duhet ta don është i pyetur. Duhet ta rikuperoj me diçka. Ta zëvendësoj dhimbjen me një kënaqësi, kështu që tani un kërkoj që këtë vit ne të marrim një qen. Në shtëpi. Këshan, ta kuptoj. Jo, Malia. Je tepër larg këndrës dhe dëshirës tënde. Unë dua t'ju falenderoj shumë se u kënaqa pafund dhe jeni gjithmonë të mirëpritur këtu në Jonides Room. Ti do jesh këtej deri nga vera, besoj, jo? Po, këtu të kemi ty. Po, të kalojmë një. Po, po marrim një dhomë këtu larg. Po. I kam të gjitha të arreduara, keni gjithçka në dispozicionin tuaj. Mirë të gjecim.